Ambasadoria Yuri Kimi dërgon një mesazh të fort liderëve politik, jo pazar me reformën zgjedhore dhe ato në drejtësi, jepini fund lojrave. Meta kërkon hetim ndërkombëtar për reformën në drejtësi dhe deklaron mesazhi amerikan jo për mua, Rama mohon të ketë marr drafti nga presidenti. Lurzin Basha njofton kthimin në tryezën e reformës zgjedhore, largojme Tiranën me vot, ndërkombëtarët përshëndesin vendimin e liderit opozitës. Ambasadori Danimarkës deklaron për Vision Plus e sistemi zgjedhor danez është i komplikuar, por ai funksionon në shumë shtete të botës. Testimet zbulojnë edhe 12 raste të reja me koronavirus, por mjekët vërejnë se ka një rritje të numrit pacientëve të shtruar në spital. Mbrëma zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendrori i lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim denoncoi sërish metodën e ashpra sabotimin e reformës zgjedhore dhe asaj në drejtësi. Diplomati i lartë deklaroi se këto të dyja nuk janë për të bërë pazare, tashmë ka ardhur koha tu jepet fund lërave politike. Ambasadoria nënvizoi se paralizimin e reformave nuk mund të ketë integrim europian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bëjnë sërish një apel të fortë klasës politike që t'i japë fund sabotimit të reformave më të rëndësishme në vend, reformës në drejtësi dhe asaj elektorale. Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim tha se mesazhi i saj ishte i qartë. Reformat nuk janë për të bërë pazar, e po ashtu i duhet dhënë fund menjëherë lojrave politike. Mesazhi im është shumë i qartë. SBA do të njëjtën gjë që populli shqiptar do. Duam që Shqipëria të jetë një aleatë e fortë dhe aftë të SBA-s, dhe duam që të jeni pjesë e familjes europiane. Nuk mund ta keni atë pa një reformë zgjedhore dhe pa një reformë në drejtësi. Këto të dyja nuk janë për të bërë pazar, janë domosdoshmëri. Ka ardhur koha të rreshni së bëri lojra. Është koha të bëhet reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore, sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit shqiptar. Deklarata e diplomatës së lartë erdhi teksa ajo zhvilloi një vizitë me drejtuesit e Komisionit Posaçëm të Apelimit. Një ditë më parë, ambasadori Kim përmes një mesazhi në Twitter denoncoi atë që e quajti marrëveshje paskrave për të vrarë reformën në drejtësi. Kjo reformë sipas diplomatës amerikane është e dhimbshme, e ngadalt dhe jo perfekte, por ajo është e nevojshme, po bën përparim dhe duhet vazhdoj. Presidenti Meta i është përgjigjur akuzave të forta të ambasadores amerikane duke thënë se ajo ka të drejtë, por ai nuk është sabotator i reformës. Ndërsa prezantoi platformën për integrimin, Meta nënvizoi se ka kërkuar hetim ndërkombëtar për reformën në drejtësi. Kreu i shtetit priti sot edhe ambasadorin britanik, të cilin e njohu me detajet e draftit për integrim. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka deklaruar se asnjë prej paralajmërimeve të ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim, për reformën në drejtësi nuk ka lidhje me të. Gjatë një konference për shtyp, kryetari i shtetit vuri në dukje se me diplomatin amerikan ka pasur më shumë takime se me paraardhësit e saj, të cilët në jo pak raste Ilir Meta i ka sulmuar ashpër. Ti je i sigurt që vetëm për Ilir Metën s'mund ta kishte ambasadorja, që ka pas vlerësimet më të mira edhe informalisht, por edhe në gjithë aspektet e tjera? Sepse unë gjatë sa kohë, për diënin tuaj, kam takuar shumë herë ambasadoren, më shumë se që kam takuar çdo ambasador amerikan në Shqipëri, që ka bërë mandat plot 4 vjet apo 5 vjet dhe ambasador europian. Unë kam 4 vjet që them stop lërave me reformën drejtësi, dhe ambasadorja ka shumë të drejtë se kaluan 4 vjet dhe shohim vetëm lëra dhe nuk shohim një produkt konkret. Presidenti kujdes të theksonte se mesazhi diplomatës amerikane është për të tjerë aktor politik. Maskat kanë në rënë dhe përgjegjësinë ta mbajnë gjithë ata që luajnë me maska, sepse unë luaj hapur me gjithë aktorët vendas, me gjithë aktorët ndërkombëtar, dhe këtë nuk ka ngelur vetëm në budalla dhe në një korruptuar, ka ngelur që s'do ta kuptoj, po nga halli. Por pavarësisht këtij pozicioni të kryetarit të shtetit, platforma e propozuar prej tij për integrimin ka 10 pika që kanë të bëjnë me të gjitha përplasjet e tij, me mazhurancën për reformën në drejtësi. E Meta ka shkuar edhe më tej duke kërkuar hetim ndërkombëtar për këtë reformë. Do t'i kërkoj Bashkimit Evropian edhe hetim për situatën me reformën në drejtësi. Si ishte kushtetuta Republikës Shqipërisë? Si ishin ligjet?
e reformës të miratuara në mënyrë konsensuale dhe se si janë zbatuar. Dhe Ilir Meta është ballart sepse çdo veprim të tij e ka të mirë dokumentuar dhe i ka bërë paralajmërimet me kohë për mungesën e bashkëpunimit apo i ka paralajmëruar për lërat aktorëve të tjerë. Pra maskat e reformës kanë rënë tani, përgjegjësinë ta mbajnë ata që i bëjnë lëra prapa krave të popullit. Platforma presidenciale prej 8 prillit u shpërndar gjithë palëve politike në vend dhe trupit diplomatik të akredituar në Tiranë. Por me sa duket askush nuk është rreshtuar krah Ilir Metës, edhe pse ai është i gatshëm për një tryezë me të gjitha palët. Unë jam njëri përgjegjshëm, edhe që tulem në një tryezë, shkoj për një produkt, për një platformë dhe nuk shkoj për të bërë lloqe dhe për të bërë krah lloqe dhe për të bërë foto. Edhe foto bëj, patjetër, por e bëj me përgjegjësi dhe marr gjithë përgjegjësitë mia. Merrni, shikojni 14 pikat. Mund të ketë edhe 3 të tjera, mund të ketë edhe 4 të tjera. Merrni, shikoni 15 kushtet e Bashkimit Evropian. Kjo është platforma ime. Dëshirojnë të tjerët, patjetër. Do t'i zgjidhin këto pa Ilir Metën president? Faleminderit, vetëm zgjidhini, se un kam plot punë të tjera, aleanca për dhurimin e gjakut. Nisma malet tona më të larta. Por pavarësisht rolit që Meta ka marrë në skenën politike, ai vet ka hedhur poshtë iden se do të krijojë një parti. Jo, Mario, nuk kam ndërmend të bëj parti. Tjeni qetë, por do mbështes çdo lëvizje qytetare, që është për demokraci. Ilir Meta hartoi në 8 prill një platformë me 14 pika me qëllimin për të ulur të gjitha palët në një tavolinë për integrimin. Por këto pika reflektojnë më së shumti problemet që vetë Meta ka ngritur gjatë muajve të fundit, siç është kërkesa për largim në Ardian Dvoranit nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Mënyra si funksionon ky këshill për kandidatët e gjykatës kushtetuese apo betimi i anëtarëve të kushtetueses. Për më tepër, Meta propozon një këshill politik që të shqyrtojë çdo ndryshim ligjor në reformën në drejtësi. Mirupafshim, kaloni mirë. Kryeministri Edi Rama e mohon që të ketë marrë platformën nga presidenti i Republikës, siç pretendon Ilir Meta se ai ja ka dorëzuar të gjitha palëve. Për tek kësaj, kreu i qeverisë shpreh i gatshëm të ulet me Ilir Metën, me Lulzim Bashën dhe me opozitën brenda parlamentit dhe me partnerët e reformës në drejtësi për t'i dhënë zgjidhje çdo pengese. Kryeministri kërkon që presidenti të lërë apelet natën, opozita ultimatume trupore, teatrin e mbledhjeve të komitetit të shpëtimit se qeveria nuk ka kohë të luajë. Jemi në prag të miratimit të planit për negociatat në Këshillin Kombëtar të Integrimit dhe ky është rasti më i mirë, thot Rama, që të gjithë faktorët politik, partnerët ndërkombëtar dhe institucionet e drejtësisë të mblidhen urgjent në një tryezë me karta të hapura. Pas deklaratës së Ramës në një reagim të saj, presidenca thotë se kryeministri gënjen, pasi është fakt që platforma për integrimin evropian i është përgatitur dhe paraqitur ambasadores amerikane Yuri Kim, që në datën 8 prill të këtij viti. Lulzim Basha njoftoi sot se opozita do të rikthehet në tryezën e reformës zgjedhore për ta mbyllur atë një orë më parë. Kryedemokrati akuzoi kundërshtarin politik se tentoi të bllokonte procesin me shëmbjen e teatrit. Basha tha se edhe paralajmërimi amerikan për sabotim të reformës në drejtësi i adresoi Edi Ramës. Këshilli politik do të mblidhet në fillim të javës së ardhshme e puna për reformën zgjedhore do të rifillojë. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka takuar para ditë juristë demokrat. E më pas për gazetarët, ka sqaruar rikthimin e Partisë Demokratike në tryezën e negociatave, duke theksuar se opozita i ka prioritet zgjedhjet e lira. Basha shpjegoi se ishte kryeministri Rama, i cili me shembjen e teatrit shpresonte të bllokonte reformën zgjedhore. Bashkë me opozitën e bashkuar, kemi vendosur që t'ja mohojmë Edi Ramës këtë plan dinak dhe diabolik dhe t'i ofrojmë shqiptarëve rrugdalje nga kriza, duke angazhuar plotësisht në përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore, që do t'i hap rrugë mbajtjes së zgjedhjeve të lira të ndershme, do t'i hap rrugë procesit të negociatave dhe futjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kryetari i Partisë Demokratike Basha ka shpjeguar se mungesa e opozitës në mbledhjen e së hënës lidhet pikërisht me situatën e krijuar pas shembjes së teatrit kombëtar. Mbledhja 18 majit dhe letrat e mazhorancës erdhën në kohë që njerëzit po rriheshin në rrugë, aktivistët e opozitës po rriheshin në rrugë. Nuk ka njeri që nuk e kupton këtë. E ndërsa do të rinis puna për reformën elektorale, Basha ka theksuar se çështja e sistemit do të diskutohet pas zgjedhjeve. Ka një vullnetimin personal për t'u dhënë shqiptarëve cilin do sistem ata ta gjykojnë më të mirin dhe më të përshtatshmin. Këtu sigurisht nuk shoh vullnet nga ana e Edi Ramës, nuk shoh asnjë vullnet për të ndryshuar sistemin, ndaj le ta largojmë votën.
dhe pas kësaj le të zgjedhin së bashku sistemin më demokratik. Lideri opozitës ka komentuar dhe deklaratet e ambasadores amerikane, të cilat sipas tij i drejtohen kryeministrit të vendit. Ai që hodhi në erë teatrin me dinamit për të hedhur në erë reformën zgjedhore dhe për të bllokuar procesin e integrimit evropian të vendit. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike Basha ka hedhur poshtë idenë për një tryezë me kryeministrin Rama, ashtu siç ka hedhur poshtë edhe platformën e presidentit Meta. Basha ka theksuar se Partia Demokratike ka vetëm një platformë, 15 kushtet e Brukselit për hapjen në negociatave. Jam njohur me propozimin e presidentit që në javën e parë të prillit e ka marrë përgjigjen time. Unë kam thënë që Edi Rama absolutisht ka 15 detyra për të kryer, opozita ka një detyrë për të kryer, 14 detyrat e tjera kanë të bëjnë me Edi Ramën, ka të bëjnë me vënien e drejtësisë pra për zgjedhjet e vjedhura, ka të bëjnë natyrisht me reformën zgjedhore, ka të bëjnë me luftën kundër korrupsionit. Vendimi i opozitës për t'u rikthyer në tryezën e negociatave për reformën zgjedhore është pasuar me reagime pozitive të ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim, e ambasadorit të BE-s Luigi Soreka. Ne jemi mirpresim vendimin e kryetarit PD-s Lulzim Basha për përmbylljen e reformës zgjedhore. Ne presim që lider të tjerë të tregojnë të njëjtin leadership, shkruan diplomati amerikane në një postim në rrjetin social Twitter. Edhe ambasadori BE-s Soreka e përshëndeti në Twitter vendimin e liderit të opozitës Basha për të rinisur punën për reformën zgjedhore. Ambasadori Danimarkës në Tiranë thot për Vision Plus se sistemi danez i zgjedhjeve është i komplikuar, por megjithatë ai zbatohet në shumë vende të botës. Diplomati i lartë vëren se ky model funksionon shumë mirë në Danimarkë, por nuk mund të thotë nëse ai është sistemi më i mirë për Shqipërinë. Sistemi zgjedhor danez i propozuar nga ambasadori amerikan Yuri Kim është një nga opsionet e fundit të shtruara në tryezën e reformës elektorale. Vision Plus kontaktoi me ambasadorin e Danimarkës në Shqipëri, Rene Dinesen, i cili u shpreh se ky sistem elektoral i përdorur në vendin e tij është i komplikuar. Ne jemi mjaft të lumtur me sistemin ton elektoral disi të komplikuar në Danimarkë. Në vendin ton sigurisht që nuk kemi një patent mbi këtë model, pasi përdoret në shumë vende të tjera në të gjithë botën. Është referuar edhe si modeli Jefferson për shkak të sistemit të përdorur nga shtëpia e përfaqësuesve në SBA. Diplomati danez tha për Vision Plus se nuk i ka këshilluar aktorët politik në Shqipëri në lidhje me aplikimin e modelit zgjedhor të vendit të tij. Nuk kam kompetencën për të vlerësuar nëse ky do të ishte sistemi më i mirë për Shqipërinë. Dhe pyetja është sigurisht një pyetje politike, për të cilën unë si ambasador nuk do të shpreh mendim mbi këtë çështje, por me kënaqësi u lihet politikanëve shqiptar dhe parlamentit që të vendosin. Prandaj, nuk kam dhënë këshilla për aktorët politik shqiptar për mundësinë e përdorimit të një modeli zgjedhor në Shqipëri të krahasueshëm me ato të përdorur në Danimarkë. Sistemi zgjedhor danez i jep përparësi partive të vogla përmes proporcionalitetit rajonal me korrektim kombëtare me lista të hapura. Kjo do të thotë se nëse një kandidat për deputet është i renditur në fund të listës por merr shumë vota, atëherë mund të fitojë mandatin. Ky lloj sistemi përfshin dy lista për të votuar. E para është lista e hapur, ku mund të votohet preferencialisht kandidati për deputet, ndërsa lista e dytë është ajo e mbyllur kombëtare, ku votohet partia respektive. Që një parti të hyjë në parlamentin e Danimarkës i mjafton të siguroj 2% të votave në rang kombëtar. Ky prag i ulët ndihmon partitë vogla apo partitë reja që të hyjnë në parlament dhe thyen dominimin e partive të vjetra. Orët e fundit kanë qenë të mbushura me zhvillime intensive për të përcaktuar fatin e reformës zgjedhore. Ne do të lidhemi tani me kryetarin e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, zotin Tashamir Shehi. Zoti Shehi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Basha njoftoi se opozita do të rikthehet në tryezën zgjedhore. Pse u bllokua kjo reformë dhe a është vendosur këtë herë opozita për ta çuar deri në fund atë? Opozita ka qenë gjithmonë në tryezën e reformës. Unë nuk di që ke pas në i ditë që ta ketë braktisë dhe gjithë ditën e hënë, për shumë që ishte mbledhja e radhës. Mbledhja e radhës a ditë u la në kuptimin që me që qëtë punë e teatrit ditën e shtunë, në basë o thi, sharë kupto që bësh mbledhja e ditën e hënë, në basë i ke prish teatrin të djelën darkë, që kojë që s'ke që kuptimë. Ky ka qenë reakcioni edhe mirë bëm që të kujtojmë Zotit Rama dhe gjithë bandës vetë që jo çdo gjë ka për dijet kështu. Zotit Shehi, janë të rrequr aleatët nga kërkesa për ndryshimin e sistemit pasi Basha e shtyu këtë çështje pas zgjedhjeve? Asnjëri nuk është të rrequr nga kjo pikpamje, por
Ne gjykojmë që këtu ka hapësirë për ta parë këtë propozimin e ri, që ky pardje ka ardhur. Po të kishte qenë më përpara, sigurisht që do kishim kohë mjaftueshëm për ta diskutuar. Nuk është se jemi të rregjur nga ideja për sistem, ne gjykojmë që një sistem i ri do të bënte mirë Shqipërisë. Pastaj është ky moment, është ky projekt i duar, është kjo koha e duar, këto janë gjithë tema pastaj që hajnë diskutime. Dhe meqense po flasim për sistemin. Zoti Shej, si ju duket propozimi i ambasadoris amerikane për të aplikuar në Shqipëri sistemin danez? Tashi, ne nuk e dim se kush sistemi danez. Por ne për çfarë do lloj propozimi që vjen nga si thosh, nga demokracia më e madhe në botë, që janë amerikanët. Ne marrim me seriozitet më të madh. Pikërisht sepse vjen nga një shtet i madh që është dashamirës ndaj Shqipërisë dhe ndaj demokracisë shqiptare, që është një gjëre, një historire. Pasaj, është ky sistemi më i mirë, është ky momenti i dur, është kjo gjë e më rëndësishme në këtë moment, kjo është një gjë që hap diskutime dhe unë nuk besoj që edhe amerikanët vetë presin që mbrënda 2-3 ditëve të mbyllët kjo histori, se nuk do ishe shumë seriose. Mbas 3 vjetëve që diskutojnë, për sistemet, për reformën zgjedhore, nuk duhet. Unë gjykoj që është shumë pozitive që kanë ndërhyrë ambasadën amerikane, është e nevojshme. Do të ishte shumë më mirë që të kishin ndërhyrë më përpara, të kishin dhënë mundësi këtij komisioni dhe gjithë palëve politike, gjithë ambientit politik edhe shoqëror shqiptar që të diskutonin qetësisht, jo në presion në ditët e fundit kësaj pune. Për mënyrën më të mirë që do ishin zgjedhje, do ishin një zgjedhje absolutisht ideale, e megjithatë unë gjykoj që ndoshta ka kohë akoma për të marrë konsideratë ide të reja, ndryshime të reja. Kemi ende kohë edhe nga afati i vendosur. Zoti Shej, ju takuat dje me presidentin Meta, si ju duket platforma e tij dhe e mbështesni idenë një takimi Rama Meta Basha? Platforma e presidentit është e presidentit. Si thosh, është një platformë, një linjë presidenciale, kuptimin që merret me çështjet e shtetit në përgjithësi, me idenë që ne duhet jemi gjithë në një tryezë për zgjidhur problematikat e mëdha që ka Shqipëria. 15 pikat i janë rradhë parë që i ka vënë Bundestagu Gjerman, praktikisht që i ka vënë Europa, se i kemi vënë këtë emër të ngushtuar, sigurisht çështja e Bundestagut për të marrë. Ne nuk jemi në një land Gjerman, që Bundestagu dhe mërët me ne. Bundestagu përfaqëson si vëndi më i madhë i Europës, si idejën e Europiane. Shqipëria për të bërë pjesërisht e Europë, nuk ka më nevoj për e dramën, për rilindjen. Ka nevoj të zbatoj këto 15 pika që ka dha, dhe me thëmë parlamenti i Europës edhe i Gjermanisë. Por, shumica e këtyre pikave janë detyra për qeverinë, nuk janë çështje të opozitës. Pika jonë kryesore, detyrimi ta quajmë bazë që kemi ne si opozitë, është ligji rregullimi i reformës zgjedhore, me cilën po marrim pjesë. Aktivisht, besoj të gjuat dhe bashkën sot që është në tryezë, nuk është larguar kur, jo të tule, për në tryezë ishim ne që. Po të thotë. Kështu që nga kjo pikpamje, ne kemi bërë detyrën tonë. Zoti Shej, po deklaratat... Presidenciale është që ne të zgjerohemi, të futemi në një tryezë në cilën, që të thush, marrim përsipër disa detyrime politike që i takojnë parlamentin shqiptar, që është ai, është pjesë e Edi Ramës, i takojnë Edi Ramës vetë, sepse janë detyrime që ka për para kjo qeveri, dhe nuk është besoj detyre e opozitës. Ne do t'i bëjmë gjithë ato punët tona, në qofë se duhen një ide, duhen propozime, sigurisht që jemi gati të kontribuojmë. Por unë për vete gjykoj që nuk jemi në atë nivel që të nëshkruajmë një marrëveshje, një detyrim, të shkruajmë, me cilin bëhë nëshkruajmë një detyrim. Zoti Shej, dhe me qënë se përmëndot pikat e Bundestagut Gjerman, një ndërto është edhe çështja e reformës në drejtësi. Deklaratat e fortat ambasadores Yuri Kim për përpjeket për një marveshje të fshet në dëm të reformës në drejtësi, si konsideroni dhe këndë vështrimin tuaj, kujt i adresohet këj mesazh? Edi Ramës, absolutisht vetëm Edi Ramës.
Pse? Njërë opozita shqiptare nuk ka më asnjë detyrim. Jo që s'ka të drejtë, nuk ka mundësi njërë që të ndërhyjë në reformën zgjedhore. Pse s'ka mundësi? A kemi dalë nga parlament? Ne s'kemi asnjë votë. Parlamentin e kontrollojnë gjithë jetë tjera. Ne kishim një detyrim të jepshim një mbështetje politike reformës. E kemi bërë këtë 3 vjet, 4 vjet përpara, kemi votuar 140 deputet pro reformës. Në i farme dhe. Pjesa e tjetër, që kur jemi larguar ne nga parlamenti, e cila është abuzive, me të ndë vërtetën, është pjesë që ka bërë Edi Rama me bandën e vetë parlamentare, me bandën e re të grupit parlamentar që i opozitar, ta që e keni vëmë me një që quet opozita më brënda, opozita jashtë. Ne jemi opozita jashtë. Një diçka që është jashtë nuk kam as ka të drejtë për të vendosë gjë, po s'ka të detyrim, që të thush. Detyrim moral kemi, ne, po detyrim ligjor s'kemi. Zoti Shej... Ambasadorja i është drejtuar direkt Edi Ramës, sepse e kanë kuptuar Amerikanët dhe Europa, se kjo është një mashtrus që po gënjen shqiptarët, po edhe të huajt, falë Zotit e kuptuan dhe këto me cilin kanë bëjt, po për reformën drejtësi, sepse reformën pas 4 vjetëve që ne i dham një karta bjan gjithë parlamentit shqiptar, duhet kështë fillu rezultatet. Zoti Shej, faleminderit. Faleminderit që ishe në edicionin qendror të lajmeve. Dymbëdhjetë raste të reja me koronavirus u shënuan orët e fundit në Shqipëri, por mjekë të vërejnë me shqetësim se ka një rritje të numrit të personave të shtruar në spital. Bëhet fjalë për 17 pacientë, mes të cilëve 5 janë në terapi intensive. Rritet sërish kurba e të infektuarve në 24 orët e fundit. 12 raste të reja i shtohen listës e 981 të prekurve me COVID-19 në vëndin tonë. Janë testuar 174 persona për cilve janë konfirmuar 12 raste pozitive. 7 raste në Tiranë, 2 në Fier, 2 në Kruj dhe 1 në Durës. Ministria e Shëndetësisë sqaron se numri të hospitalizuarve në spitalin COVID-1 është rritur. Pas një situate të qëndrushme dhe të stabilizuar të rasteve që kanë kërkuar shërbim spitalor, sot kemi një rritje të rasteve të shtruara në spitalin infektiv. Aktualisht janë të shtruar 17 pacientë, 5 në terapi intensive. 79% të infektuarve nga koronavirusi në Shqipëri tashmë janë shëruar, dërsa të infektuarit aktiv asimptomatik, po ndiqen nga mjeku i familjes. Në vëndin tonë aktualisht janë persona aktiv me COVID-19, 173 persona, përkatësisht në Tiranë, Durrës, Kruj dhe Shkodër. Vetëm 8% e 1300 testeve serologjike kanë rezultuar pozitiv, ndërkohë që analizat e bluzave të bardha vijojnë. Autoritetet shëndetësore apelojnë për respektim të distancimit fizik dhe higjienës personale. Një pallat 6-katësh në Durrës u shëm me shpërthim të kontrolluar mes ditën e kësaj të premte nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Pallati kishte pësuar dëmtime të shumta nga tërmeti 26 nëntori dhe përbënte rrezik për banorët. Për shëmbjen e tij u përdorën 8.5 kg lëndë eksplozive lloji C4. IKMT përpara shëmbjes u bëri apel të gjithë banorëve të banesave për rreth që të largoheshin nga shtëpitë e tyre dhe të lindin dritaret hapur me qëllim shmangjen e valës goditëse. Në zonën e Durrësit pritet që të shëmben me shpërthim të kontrolluar edhe dy pallatet të tjera, një 12 katësh në zonën pranë ujësiesit dhe një tjetër në bulevardin Durrah. Alianca për mbrojtjen e teatrit ka qenë sot në qytetin e Durrësit, teksa zhvilluan një tubim përpara pallatit të kulturës. Ata ftuan qytetarët që të firmosin peticionin që kompleksi i teatrit kombëtar të rindërtohet në të njëjtin vend dhe me të njëjtin projekt. Që pas shëmbjes së teatrit, aktivistët e Aleancës kanë lajmëruar se do të shkojnë në çdo qytet të Shqipërisë për të mbledhur sa më shumë firma. Ndërsa këtë të premte ata lajmëruan një tjetër protestë në orën 19:30 pranë ndërtesës së shëmbur të teatrit kombëtar. Ky vendim është marrë pasi punonjësit e IKMT-s kanë rrethuar truallin ku ngrihej godina. Pronarët e bareve dhe restoranteve në Korçë kërkojnë shtimin e sipërfaqeve të shfrytëzimit, pasi sipas tyre respektimi i distancës mes tavolinave po i penalizon. Kërkesa është pranuar edhe nga bashkia, e cila ka pranuar kërkesën e bizneseve, por pa synuar hapësirat publike.
Kushtet e reja të krijuara nga virusi COVID-19 kanë sjellë përgjysmim të punës për baret e restorantet në Korçë. Për pronarët e këtyre bizneseve situata është bërë më e vështirë, pasi me rregullat e reja, ata kanë qenë të detyruar të reduktojnë tavolinat me qëllim respektimin e distancës mes klientëve. Për këto kushte, në këtë moment kemi vetëm 6 tavolina. Nga 12 që kam patur, jam reduktuar në 50%, sepse ambienti është tepër i vogël. Për këtë arsye kam reduktuar dhe punëtorët. Nga 5-6 punëtor jam në 2-3 punëtor. Sa tavolina keni patur për jashtë? 32 tavolina. Momentalisht? 15. Që do thot? Më pak se gjysmat. Do të thot që një rënje e xhiros ditore është më pak se gjysmë. E vetmja zgjidhje sipas pronarëve të bareve e restoranteve, mbetjet ajo e shtimit të tavolinave në sipërfaqet publike, por pa cënuar lëvizjen e qytetarëve. Kërkesë kjo që është marrë parasysh edhe nga kryebashkia Kusot Iraq Filo, i cili thotë se në kushtet e pandemisë po shqyrtohen dhe alternativa të tjera për të ardhur në ndihmë këtij sektori. Ato masa që ne jemi duke menduar për të ardhmen, pas datës 1 qershor gjithmonë, janë ose shtimi i hapësirës publike atje ku e lejon territori, shtimi i hapësirës publike në dispozicion të bizneseve, me qëllim që ata të mbajnë në numrin e tavolinave dhe karigeve që kanë, ose një opcioni dytë mund të jetë edhe një reduktim i tarifës për të kompensuar faktin që një numër biznesesh nuk do të kenë mundësi të nxjerrin më atë numër tavolinash dhe karigesh në ambientet e jashme, siç nxirrnin në vitet e tjera. Nga masat lehtësuese pritet që në qytetin e Korçës të përfitojnë rreth 200 biznese që ushtrojnë aktivitetin e tyre në zonën e pazarit të vjetër dhe atë të pedonales. Operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar formularin për deklarimin e pasurisë 4 personave të tjerë me precedent penal në Korçë, Pogradec dhe Elbasan. Listës për të plotësuar formularin i janë shtuar Arben Ruko, Frederika Rifi, Meardi Berberi dhe Shkëlqim Sara. Ata janë të dënuar për trafikim të lëndëve narkotike, për vrasje në rrethana cilësuese, shtrëngim me anë të dhunës për dhënien e pasurisë dhe për shfrytëzim prostitucioni. Këta individ duhet u përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do të dërgohen SPAK-ut. Tragjedia ajrore në Pakistan, një avion me 99 persona në bord është shërzuar pak pasi humbi kontaktet me radarët, shkaqet nuk janë zbartur ende, por piloti njoftoi për probleme teknike. Një aeroplan me 99 persona në bord dhe 8 antarë të ekuipazhit është rrëzuar në qytetin Karachi në Pakistan. Vetëm pak minuta pasi humbi nga radarët, mjeti i fluturues i cili ishte nisur nga qyteti Lahore u përplas në një zonë të banuar. Zyrtarët kanë konfirmuar vdekjen e 37 pasagjerëve deri më tani. Ndërsa 3 prej personave në bord i kanë mbjetuar tragjedisë me gjithë se ndodhe në gjendje të rëndë. E së të mbjetuarve është edhe një zyrtar i lartë indis. Viktima dhe të plagosur mund të jenë edhe disa nga banorët e zonës. Dëshmitarët thanë për mediat vendase se zjarri dhe tymizi përfshiu vendin ku rrëzua avioni. Ende nuk janë zbardhur rrethanat e ngjarjes, por autoritetet bëjnë të ditur se piloti kishte raportuar probleme teknike. Pas përplasjes në tokë, kanë mbetur të dëmtuar edhe disa shtëpi. Dëshmitarët thanë se mund të ketë viktima pas përplasjes një zjarri madh përfshiu mbetjet. Ngjarja rënd ndodh vetëm një javë pasi Pakistani lejoi rifillimin e fluturimeve të cilat u pezulluan 2 muaj për shkak të pandemisë së koronavirusit. Mediat në Kosovë zbulojnë se gjykata kushtetuese ka vendosur në favor të presidentit Hashim Thaçi lidhur me mandatin për qeverinë e re. Vendimi nuk është padhur ende, por besohet se kushtetuesja i ka hapur rrugë krijimit të kabinetit të ri të drejtuar nga Hoti. Gjykata kushtetuese në Kosovë pritet të shpallë vendimin lidhur me vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit Hashim Thaçi për kandidatin për formimin e qeverisë. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka thënë për mediat se do ta respektojë vendimin e gjykatës kushtetuese, por me një kusht, në sa gjykimi përbën interpretim të kushtetutës.
Ne do të respektojmë gjykimin e gjykatës kushtetuese, përderisa ai është interpretimi i kushtetutës, siç është misioni i gjykatës kushtetuese. Gjykata pritet të jap verdiktin përfundimtar para 29 majit. Sipas mediave, kushtetuesia ka vendosur në favor të kreut të shtetit, duke i hapur rrugën Abdulla Hotit që të formojë kabinetin e ri. Mediat theksojnë se 7 nga 9 gjyqtarë të kushtetueses janë pro dekreti duke mbështetur argumentet e tij. Në lidhje me këtë lajm të publikuar në mediat vendase ka reaguar zëvendës kryeministri në detyrë Haki Abazi, duke thënë se po tentohet i vidhet pushteti lëvizjes vetëvendosje dhe partitë të tjera. Nga ana tjetër, presidenti ka hedhur poshtë akuzat se ka ushtruar presion ndaj kushtetueses, ta që ka mohuar se gjyqtarët janë nënshtruar urdhrave të tij. Në 30 prill, presidenti i Kosovës ka dekretuar kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdulla Hotin, për postin e kryeministrit. Ky vendim u ndërmor pas shkarkimit të qeverisë Kurti, por lëvizja vetëvendosje i është drejtuar gjykatës me pretendimin se presidenti ka marrë një vendim antikushtetues. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.